Me hi, zokur në mes. Çka që është qështu? Po kune këtë me kalzu? A vetë ma një një kjo. Unë me ka që që në drojtë. Miq të dashur, ashtu sikurse ju thash pak më përpara, ne do të kemi mundësi të njihemi me të gjithë ata pjesëmarrës. Ne sot këtu pranë kemi një nga shkrimtarët që për të gjithë ne është i njohur, Luan Rama. Përshëndetje Luan Rama, kënaqësi që ju kemi. Kënaqësia është Ju udhëtuat nga Parisi, për në Boston. Prej vitesh banoni atje, kam mësuar. Po, prej vitesh, u bën 34 vjet që 34 vjet. Jetoj atje, po nuk jetoj vetëm atje, po edhe me Shqipërinë. Edhe me Shqipërinë. Jam me dy vende, e kupton, për cilat unë shkruaj vazhdimisht, qoftë për Francën, qoftë për Shqipërinë. Do me thënë, duke që shkuar shpesh, do me thënë, je në brendësi, je aty afër. Sigurisht, jetoj me Shqipërinë edhe me Francën njëkohësisht. Përshëndetje Alket Veliu. Kënaqësi që ju kemi këtu, unë mësova që keni një bashkëpunim së bashku. Dhe për më tepër unë dua të njihem pak me atë strukturën tuaj që i përket Çamërisë. Po, u bën disa vite që kemi themeluar Fondacionin Çamëria Sant'Assini. Fondacion. Fondacionin Çamëria Sant'Assini dhe me një aktivitet goxha të ngjeshur lidhur me promovimin e historisë, të kulturës së Çamërisë, të heronjve të Çamërisë, që në fakt për shumë vite me radhë ka qenë një boshllëk në informacionin që publiku shqiptar kishte. Dhe puna jonë konsiston kryesisht në botime librash historik, artistik, kemi bërë disa dokumentar, drama kemi vënë në skenë, njëkohësisht dhe thash që bëjmë dhe shumë aktivitete që kujtojmë ngjarje historike, pra çdo gjë që lidhet me Çamërinë, ky është fokusi i fondacionit Çamëria Sant'Assini. Është folur shumë dhe unë kam dëgjuar shumë për sa i përket Çamërisë. Cilat janë ato konkretisht dhe realisht që ne të gjithë duhet të mësojmë, sepse flitet që të ndrojmë kufit, na janë marrë tokat, na janë marrë shtëpitë, na janë marrë gjithçka dhe ne duhet të vëmë kufit atje ku na përkasin. Faktikisht, cilat janë ato që çamët kërkojnë sot? E para, lidhem te pyetja që e nisët, çfarë duhet të dimë? Duhet të dimë historinë e Çamërisë, dhe çfarë ka ndodhur në Çamëri, sepse është një pjesë e historisë të kombit shqiptar. Dhe ajo që ka ndodhur në Çamëri është menjëherë pas aneksimit që Greqia i bëri Çamërisë, ka patur një dhunë sistematike në Çamëri për të detyruar shqiptarët e Çamërisë për të lënë shtëpitë e tyre. Kjo pati këmbanën e parë të alarmit që ka ndodhur në 1913, në mars të 1913-ës, me masakrën e Selanit që u vranë 72 krerë të Çamërisë, dhe nga ky moment deri në 44, 45-ën, kur u finalizua ajo politikë e kahershme greke për t'i dëbuar shqiptarët nga shtëpitë e tyre, gjithë kjo periudhë ndërmjete ka qenë një periudhë e cila tregonte vetëm për një dhunë sistematike të shtetit grek ndaj shqiptarëve. Pra, pikë së pari duhet të njohim historinë. Dhe kjo jo vetëm nëpërmjet librave, por ajo që është e rëndësishme është që këtë histori ne t'ua mësojmë fëmijëve. Është e rëndësishme që kjo histori të flitet dhe të shkruhet në tekstet shkollore. Pasi dhe sot e kësaj dite shikojmë që ka një boshllëk në informacionin që marrin fëmijët në tekstet e historisë. Madje, ajo që ka ndodhur edhe 6 vite më parë është që është hequr dhe emri Çamëri nga tekstet shkollore. Ndaj e quaj shumë të rëndësishme që duhet pikë së pari të nisi nga njohja, çka ndodhur në Çamëri. Kurse lidhur me pyetjen e dytë që për kufijtë, në fakt që në 45-ën kur shqiptarët e Çamërisë erdhën në Shqipëri, krijuan Komitetin Antifashist Çam. Dhe kërkesat u artikuluan shumë të qarta që nga ai komitet. të cilat kishin të bënin me kthimin në shtëpitë tona, dënimin e kriminelëve, të gjithë atyre që kryen ato masakra në Çamëri, pasi ishin të qartë, ishin emra mbi emra, njiheshin nga nga shqiptarët e Çamërisë kush ishin, shteti grek të kërkonte ndjesë publike për atë krim të kryer dhe asnjëherë nuk është folur për ndryshim për tjetërsim kufijsh. Ka qenë edhe në vitet që kanë pasuar, sidomos pas demokracisë, propaganda greke, e cila edhe në Greqi, por që ka patur ndikimin e vet dhe në Shqipëri, e cila ka pretenduar që kërkesat e shqiptarëve të Çamërisë kanë qenë për ndryshim kufijsh, pra të merrnim territoret. Në fakt, kurrë nuk është as në 45-ën kur erdhën shqiptarët e Çamërisë këtu, por edhe kur u krijua Shoqata Çamëria në 1991-shin, është në programin e saj, në statutin e saj, janë të shumë të qarta, të thëna dhe të shkruara, por edhe të mbrojtura për shumë vite deri në ditët e sotshme, që kërkesat janë pandryshueshme, pra janë ato që unë përmenda. Nuk flitet kurrë për ndryshim kufijsh. Në, në fakt, Trashëgimia, kultura, historia çame është një pjesë e historisë së Shqipërisë. Po kështu siç është edhe historia e Kosovës. Kështu që në qoftë se Kosova vërtet e rikrijoi, e rimori identitetin e vet, krijoi shtetin e vet, Çamëria, historia e Çamërisë nuk dëgjohet, u shua nga kjo indiferencë e madhe, kupton, qoftë edhe e liderëve tanë politikë. Po kështu edhe e politikës greke, qeverisë greke, e cila gjithmonë ka dashur që të mos flitet më lidhur me çështjen çame. Çështja çame është problemi që Neve duhet mbrojmë identitetin e, e, po, e popullsisë shqiptare në Çamëri, historinë, sepse është një histori shumë e vjetër, e kupton? Unë po kam studiuar autorë grekë, autorë francezë, autorë të tjerë, e kupton, dhe italianë, që flasin shumë për historinë çame në shekujt e kaluar. Kështu që kjo histori duhet të rivijë përsëri, duhet të mësohet nga gjeneratat e reja, jo vetëm në Shqipëri. Po edhe në Greqi, grekët e rinj nuk dinë ça ka ndodhur me Çamërinë, nuk e dinë masakrat që ka ndodhur në Çamëri, nuk e dinë këtë lloj pogromi që ka ndodhur në Çamëri. Kështu që, mirëpo kjo nuk bëhet vetëm politikisht, bëhet edhe nëpërmjet kulturës, nëpërmjet veprave të artit, nëpërmjet këtij lloj komunikimit, mass mediave, kështu që edhe puna jonë është në këtë kuadër, të njihet historia çame, edhe po kështu, si thuash, të kërkohet kjo, ky lloj pardoni publik që duhet bëjë Greqia, ashtu siç e kanë bërë shumë vende të tjera demokrate, vende të Evropës së lirë, të bashkuar. Domethënë që kur kanë qenë perandori, mbretëri koloniale e tjerë, ka ardhur koha që kanë kërkuar pardonet e tyre lidhur me ish kolonitë. Këtë gjë duhet bëjë edhe edhe Greqia, të kërkojë një pardon së pari. Dhe pastaj që lëvizja e çamëve të jetë e lirë, e hapur. Kufijtë do të jenë kufij simbolikë. Pse themi ne, si thuash, Ka një shprehje franceze, désenclavement des frontières, domethënë hapja e kufijve. Ne jemi për këtë. Nuk ka nevojë ata çamët që do të shkojnë atje, do të ndihen veten shqiptarë, se janë shqiptarë. Kjo është e gjitha, e kupton. Kështu që edhe puna jonë në fushën e artit, e filmave, edhe aktiviteteve të tjera të këngës, rilevimi i trashëgimisë i këngëve, i folklorit e tjerë, do bëjë ato që këtë çështje ta, ta ngrejë në një nivel tjetër, e cila t'i bëjë presion politikës dhe që të bëhet një, një zgjidhje politike. Si krijuat idenë që sot ju të vini me një dokumentar të shkurtër 30 minuta, mos gaboj, apo? Po, është një kinopoem, 30 minuta është, po. Në fakt, unë kisha shkruar, u bë një konferencë për antifashizmin çam në, në Tiranë, në kohën, në kohën e luftës, sepse çamët kanë, kanë luftuar kundër fashizmit. Domethënë, nuk është ajo që është propaganduar nga Greqia që çamët kanë marrë pjesë me italianët duke luftuar grekërit, jo. Edhe e dyta, domethënë, është që kjo gjë duhet të, të denoncohet. Dhe një nga konferencat e rëndësishme që është bërë ishte kjo. Kontributi i çamëve në në luftën kundër fashizmit dhe jo vetëm aq, po sepse edhe ka pas operacione gjatë kohës luftës ku shqiptarët dhe grekët kanë qenë bashkë për të luftuar fashizmin. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe siç e thashë edhe pak më parë, Ne miqësinë duhet të duhet të ndërtojmë një miqësi të re me grekët. Sigurisht, ekziston një miqësi, po ne duhet duhet ta ngrejmë këtë edhe më edhe më lart, që të kemi një të ardhme më të sigurt, më të bukur, që mos ketë plagët të shuhen. Dhe kjo gjë duhet të bëhet sigurisht me me punën që do të bëjnë artistët dhe që do të tregojnë vërtet që ne jemi për një për një miqësi të re, duke u mbështetur në tradicionin e kontributit të madh të arvanitasve gjatë revolucionit grek në 1821-23 dhe po kështu edhe në kontributin e çamëve gjatë luftës. Ne kemi edhe një emigracion shumë të madh në Greqi, kështu që të tre këto pjesë bëjnë që ne të lidhemi akoma më shumë me Greqinë, të kemi marrëdhënie shumë miqësore dhe bashkëpunimi, se kjo është shumë e rëndësishme, jemi dy popuj fqinj të lashtë. Dhe që ky kjo lidhje t'i shërbejë një të ardhme më të mirë. Kështu që neve ishim atje, lindi, unë kisha shkruar një poemë të gjatë, ia tregova Alketit dhe Alketi tha, më po është shumë interesante ta bëjmë film. Edhe kështu. Sa kohë ka që është realizuar ky dokumentar? Premiera e dokumentarit ka qenë në dhjetor të vitit të kaluar. Domethënë është e freskët. Është e freskët. Është e freskët. Në kuadrin e tetëvjetorit të genocidit grek mbi shqiptarët e Çamërisë ne patëm shumë si fondacion shumë aktivitete dhe prodhuam të, një, dhe një dokumentar tjetër që edhe ai është interesant dhe e kemi mbyllur ë kemi mbyllur aktivitetet e tetëvjetorit pikërisht me Ode për tempuj që nuk u harruan. Se në fakt vetë vetë kjo poemë ka ka mesazhe shumë të forta. Ë përtej pasqyrimit të asaj tragjedie që ka ndodhur në Çamëri, ka dhe mesazhe shprese që janë shumë të forta, ka mesazhin e faljes. Por siç e thashë pak më parë, ne jemi gati edhe për të falur ato që kanë ndodhur, por shteti grek në radhë të parë duhet të marrë përgjegjësitë që i takojnë, duhet të pranojë atë që ka ndodhur dhe se po e përmendim përsëri, ka nevojë për një ndjesë publike. Këtu është hapi i parë. Pastaj të tjerat do të vijnë. Edhe që këtë histori nuk duhet ta fshehë, sepse është fshehur gjatë gjithë kësaj periudhe 40 80 vjet. Kjo histori është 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 okultuar, është fshehur. Kjo duhet të bëhet publike, kupton? Është shumë e rëndësishme kjo. Dhe arti ka rolin e vet, e kupton, në, në këtë gjë. Kur morët vesh për festivalin dhe ju do të ishit pjesë në këtë festival e për më tepër në Boston dhe në këtë kishë si e patë. Është një gjë e jashtëzakonshme, për shembull, ajo që po po bën Bujari dhe, dhe ekipi juaj, e kupton këtu në lidhur me këtë festival është një gjë e jashtëzakonshme. Unë e shoh shumë të vështirë të organizosh një festival filmi. Por ju ia keni arritur edhe e urova Bujarin, vërtet për punën e tij që harxhon kohë, harxhon mund, të organizosh, të sjellësh kineastë nga vende të ndryshme të botës, e kupton dhe të organizosh në, në Amerikë, është një gjë shumë e madhe. Këtë gjë nuk, nuk e kanë bërë, nuk e ka bërë diaspora në vende të tjera të botës. Dhe është, si të thuash, rilevon këtë art, art të shtatë, se kinemaja është arti i shtatë, quhet, dhe që është një art kontemporan, një art mjaft masiv, dhe që nga i cili brezat mësojnë shumë. Duhet njohur kinematografia shqiptare, dhe vitet e fundit janë bërë filma të mrekullueshëm. Vetë Bujari është një nga regjisorët më të mirë që kemi sot. Zoti Rama, si është ndjesia juaj që të sillni një film kur kur ju keni kontribuar si skenarist? Për më tepër për. emigrantët, për gjithë këta shqiptarë që janë të hershëm banojnë këtu. Dhe për më tepër në këto sallat e kishës. Sallat e kishës janë të jashtëzakonshme këtu. Të vish në kishën e Fan Nolit është është një mrekulli, është një ndjesi e veçantë, është një ndjesi respekti, një ndjesi vlerësimi. Ky njeri i cili bëri që të krijojë kishën autoqefale, dhe ta mbajë këtë gjë, të japi meshën në gjuhën shqipe, është, është, është një gjë e rrallë, që bëjnë vetëm njerëzit me një kulturë të jashtëzakonshme dhe Fan Noli e tregoi me veprën e tij, jo vetëm patriotike, po edhe në fushën e kulturës, që ishte një njeri shumë i madh. Për ju si ishte? Dhe për më tepër që ju s'kishit qenë ndonjëherë këtu në Amerikë, apo jo? Në Amerikë kam qenë. Keni qenë? Keni qenë këtu, po në Boston? Jo, Boston nuk kam qenë. E në Boston nuk ke qenë, po kur, do me thënë ajo që juve dhatë, pse mos e bëjmë tani ky film dokumentar vjen në një festival, si e pritët, si e patë? Pa dyshim është një ngjarje shumë e rëndësishme. Ajo që po ndodh këtu dhe është viti i dytë të sjellësh filma shqiptar, artin shqiptar, është një gjë e mrekullueshme. Dhe simbolika që pikërisht në vendin ku bëhet këtu në kishën e Nolit prap ka një vlerë të jashtëzakonshme. Për mua përtej asaj që kemi të bëjmë me një film shumë të arrirë, unë ndihem shumë mirë se në këtë festival po vjen një copëz Çamërie, e historisë së Çamërisë. Dhe kjo i rrit vlerat dhe kënaqësinë time për pjesëmarrjen në këtë festival. Nuk kam fjalë, jam i mrekulluar me me këtë prezencë të filmit, po dhe prezencën tonë në në këtë festival. Kush ishte ndjesia juaj kur ishte hapi i parë i realizimit të këtij? Do me thënë, mbas asaj që ju patë një poemë, patë një, një shkrim që kishte përmasë. Ka ndodhur në fakt, ka ndodhur gradualisht ajo impresioni i parë, përshtypja e parë që u krijua u mor nga vepra, që ishte vërtet shumë tronditëse. Dhe kur filloi ky si projekt, fillimisht ishte propozimi i aktorit, se ai shumë i rëndësishme dhe Luani ka një meritë të jashtëzakonshme për të na sjellë që kjo vepër, një aktor shumë të mirë, që kjo vepër të përçojë nëpërmjet zërit të Alfred Trebicës. Ka një lojë të mrekullueshme, të jashtëzakonshme. Dhe unë kam dhe një përvojë personale lidhur me realizimin e, e këtij dokumentari. Kam marrë pjesë, kam qenë prezent kur ky dokumentar u realizua. Në xhirime, po. Në xhirime. Dhe unë e kam përjetuar edhe gjatë xhirimit çdo detaj jam shumë i përfshirë. Dhe patëm këtë bisedë dhe pak më parë me Luanin. Unë e shoh me shumë vëmendje gjithmonë dhe sa herë e shoh dhe shpeshherë dhe e dëgjoj, unë e përjetoj gjithmonë e më shumë. E përjetoj gjithmonë e më shumë këtë, këtë vepër. Ka një mjeshtri artistike të nivelit të lartë. Dhe kjo vihet re në, në interpretimin e Alfred Trebickës. E ka një diksion të jashtëzakonshëm, ka, ka një drithërim shekspiriane që mund ta quaj unë, sepse ndjen që aktori është një aktor tragjik. Dhe ka shumë nuanca në lojën e tij, në interpretimin e tij, në fytyrën e tij. Ai është i gëzuar kur flet për të ardhmen, për shpresën. Është i trishtuar dhe i rënë kur flet për dhimbje, për plagën, për vrasjen. Është një aktor që the, atë tekstin e ka bërë të vetën, e kupton? Ai e rinxjerr tekstin në një interpretim të ri. Është shumë e rëndësishme tekstet, sidomos poemat. Të që kam parasysh Lorenzo Oliverin për shembull, ose Aleksandër Moisiu ishin aktorë të mëdhenj, e kupton që dinin të interpretonin, të jetonin, të harronin vetveten dhe të ishin ata personazhi vetë që vuante, që gëzohej. Kështu që ajo një, dhe e dyta është edhe regjizori, Pandeli Çeço, ishte një regjizor jashtëzakonisht i talentuar. Mënyra se si lëviz kamerën, se si e ndjek, se si i jep këta, këto gurë, janë gurë që flasin. Pse? Sepse kanë. Kanë përjetuar histori, kanë përjetuar dramat, tragjeditë, vdekjet. Kështu që e gjitha qielli, yjet, ato ikjet e tij nëpër nëpër kodrina, është, është një vërtet një realizim dhe prandaj edhe le, ai shikuesi që e shikon filmin, mbetet, ngozhdohet, e ndjek, e dëgjon. Ka, ka një lidhje fuzionale, e kupton, midis filmit dhe shikuesit dhe spektatorit. Sot bëmë vizitë edhe në qendrën për moshën e tretë, si e patë aty dhe edhe për më tepër ju transmetuat edhe, edhe filmin aty, filmin dokumentar. Po, Ça ndjesi patë edhe aty? Aty ishte edhe një, ishte edhe një çam që tregonte historinë e tij, 4 vjeç ishte larguar nga Çamëria. Po, sot historinë, tha. Nuk po shkoj dot atje. Kam ardhur 4 vjeç nga Çamëria edhe nuk shkoj dot se më thonë që ke qenë bashkëpunëtor me nazistët, 4 vjeçari. Është absurde, është absurditeti i jashtëzakonshëm. Si do të ketë rrugëtimin tani dokumentari? Dokumentari do të shfaqet, do të vepër, do të shëtisë, do të shëtisë, do të transmetohet kudo, po. Po, po. Dhe unë jam i mendimit që do të jetë një një film i suksesshëm në marrëdhënie me publikun, e kupton? Është me shumë interes. Si si film është një një film denoncues, Është një film i shpresës, është një film informues, tregon çka ka ndodhur. Ka ke gjenerata të tëra që nuk e dinë çka ka ndodhur vërtet në Çamëri. Duhet ta njohin këtë, siç e tha dhe Alketi, këtë histori. Për gjeneratat e reja, si mendoni? Se ju po bëni gurë gurë, po bëjmë mur, thoshin që moti. Jam shumë optimist për gjeneratat e reja. Jam shumë optimist. Ka po ngrihet një brez i cili tregon interes për identitetin e vet dhe punon dhe lufton për ditë për identitetin e vet. Nuk janë më të intimiduar siç kanë qenë breza më parë, ndaj ndaj fqinjve, po edhe ndaj të huajve në përgjithësi. Por janë një brez që kërkojnë të drejtat e tyre të respektohen. Është një brez që tregon shumë interes. Ka dhe një gjë tjetër, ka dhe një gjë tjetër që gjatë kohës totalitare, nga 45 deri në 90-ën, nuk flitej për Çamërinë. Domethënë, jo vetëm që u okultua, domethënë, u la mënjanë, në heshtje nga pala greke, po edhe nga vetë liderët politikë shqiptarë, e la në heshtje, nuk flitej për Çamërinë. Dhe ky ishte një gabim fatal dhe antikombëtar. Nuk mund të lihesh në heshtje. Çamëria. Çamëria ishte pjesë shumë e rëndësishme e historisë shqiptare, sidomos e shekullit 18, 19. Si mund të lësh? Është si puna, domethënë, është trupi Shqipëria dhe janë dy krahët. Njëra është Kosova, tjetra është Çamëria. Ti e ke prerë, ishte prerë ky krah. Edhe Kosova njëkohësisht. Po Kosova e rifitoi këtë të drejtë të identitetit. Çamëria nuk e ka fituar. Këtë duam ne. Është në kuadrin e të drejtës. Jo në kuadrin e kufijve, e nacionalizmit, e integrizmit, e tjerë, tjerë. Absolutisht jo. Ne jemi qytetarë, do jemi qytetarë të Evropës. Kështu që ai që është çam këtu, do jetë çam në Çamëri, do jetë është, është kultura ajo që vlerësohet. Ku e ndjen veten njeriu që është shqiptar. Unë ju falenderoj që ishit pjesë. Ishte kënaqësi që ju udhëtuat edhe u bëtë pjesë në këtë festival dhe për më tepër për të bërë një audicion të, të këndshme me, domethënë u shkrit me ata njerëz që erdhën e panë dhe unë vura re që kishte edhe pyetjet atje që ju drejtuan rreth filmit, rreth historisë, rreth gjendjes që janë shtëpitë atje dhe për më tepër se si do të shkojë dhe rrugëtimi i gjithë historisë që ne tashmë e dimë. Kështu që faleminderit. Faleminderit. Edhe shpresojmë që ju të kini një pasqyrim akoma më të gjerë dhe të jeni më afër komunitetit shqiptar në sidomos këtu në Amerikë dhe në Kanada. Ne që jemi matanë Atlantikut, por të shpresojmë atëherë që të jemi së bashku. Dhe për librat tuaja, sepse edhe, edhe librat tuaja vazhdojnë, domethënë pa pushim, për të, jo vetëm për Çamërinë, por... Po, atë poemë, neve e kemi kthyer në libër, e kemi bërë libër, aty janë shtuar dëshmi të vërteta të çamëve që janë masakruar. Ku gjendet ky libër? E kemi sjellë, e kemi këtu, me vete e kemi. Po? Dhe në të dielën, në orën 12, do të bëhet një takim letrar me me një auditor, auditor që do të jetë prezent në bibliotekën e, e kishës dhe do të flasim pikërisht për këtë libër. Ode edhe që ka të njëjtin titull si filmi. Ode për tempuj që nuk u harruan. Edhe njëkohësisht, edhe për letërsinë, unë kam prodhuar shumë, kam botuar shumë libra, libra historik sidomos, po romane, libra poetik. Për shembull, unë isha në Itali dhe prezantova një roman të ri, edhe, si të thuash, do të jetë një takim letrar që do të bëhet edhe do të flasim për letërsinë, për për lidhjen e kinemas me me e filmit, me letërsinë, me poemën, me romanin e tjera. Në përfundim, më, më, më jep pak info si po shkojnë me, me këta shkruesit e rinj, ose sa i përket edhe skenareve për filma, rrugëtimin e, e gjithë kësaj si po shkon, domethënë, është më interesi i dikurshëm ose gjithë këto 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 prodhime që po dalin edhe për më tepër nga njerëz si ju që i kemi të pakët tani. Ka interes? Po sigurisht që ka. Ka. Që ka. Filmi është është art masive, kupton, është një art shumë direkt. Edhe Kinografia sot luan një rol të madh, ti shiko për shembull kinografia amerikane, kinografitë e tjera e popujve të tjerë, kështu që në në këtë kuadër edhe ne kemi kineastë të shquar, për shembull Bujari vetë është një nga regjisorët më të mirë. Kam parasysh filmat e tij që janë shfaqur në disa festivale. Po është edhe një brez i ri, e kupton, që po Mirëpo, gjithë problemi i kinografisë shqiptare, kinografisë së re, është që shteti duhet të ndihmojë më shumë. Për shembull, vite të tëra u, u pezullua fondi i qendrës kinografike shqiptare, nuk kishte para, kineastët si do t'i bëjnë film. Që të bësh filmin duhet të paguash xhirime, duhet të paguash aktorët, duhet të ndërtosh skena, duhet të... është një buxhet i madh. Ti e shikon, domethënë, ju jetoni në Amerikë dhe ç'para e madhe derdhet për filme, kështu që shqiptarët janë më modest në këtë drejtim. Por kemi shpresë që vërtet do të ketë një gjeneratë tjetër kineastësh, të cilët do të bëjnë të njohur kinografinë shqiptare në, në botën e kulturës. Do të kemi ndonjë realizim tjetër Ndoshta jo si një poemë, por në një ndoshta në një film për të parë gjëra sa më reale. Edhe për atë që njerëzit nuk dinë, se shumë nuk edhe dinë edhe edhe historinë, por për të bërë disa gjëra, edhe të qarta, por dhe për të treguar realisht se çfarë ndodhi në ato vite, edhe në vazhdimësi që nuk e dim se si do shkojë. Kjo është një punë e vazhdueshme që ne e kemi dhe kemi dy projekte në dorë aktualisht. Një përsëri e kemi me Luanin, është shumë interesante, nuk do t'i zbuloj tani. Por kemi edhe një projekt tjetër që lidhet me një figurë emblematike të kombit shqiptar, që vjen nga krahina e Çamërisë, siç është Hasan Tahsini. Po punojmë që vitin tjetër të kemi një dokumentar për shterues, mund të them për figurën e kësaj figure kaq të madhe të shkencës të rilindjes shqiptare. Ky është është një ne një proces. Kjo është një punë që e kemi filluar, vazhdojmë dhe fillimi dihet fundi asnjëherë sepse është një proces dhe po punojmë dita ditës. Zoti Alkil, Zoti Luan, unë ju falenderoj e të shpresoj t'ju kemi përsëri këtu. Ndoshta me atë projektin, në një nga projektet që keni. Patjetër, patjetër, edhe ne të falenderojmë shumë. Po, miq, do të vazhdojmë, kush do të jemë, do ta zbulojmë pak. Do shohim dhe pakës nga ato që kemi zgjedhur në këtë natë. Çdo natë, yjet ngrihen nga rrënojat, duke shkundur pluhurin e tragjedisë. Yjet nuk kanë vdekur. Nderuar miq, ja erdhëm përsëri. Gjithmonë kemi nga një surprizë, por këtë radhë kemi një nga njerëzit ku do të japë vlerësimin për të gjithë këtë që po ndodh në këto ambientet e kishës, Dhimitër Çika, piktor. Faleminderit. Kënaqësi në radhë parë se jemi patriot, jemi nga një qytet. Kënaqësia më e madhe është se kur erdhëm me teatrin ju pamë në ato ambientet e kishës në Uster. Po e mbaj mend. E mbani mend. Kështu që po ju ju shohim sërish, por këtë radhë me një funksion të tillë që do të jap me shumë, shumë, e di që e keni të vështirë, por do të vlerësoni gjithë këto punë që kanë bërë shqiptarët nëpër festivale dhe që tashmë po në në, në edicionin e dytë po na vinë edhe në ambientet e kishës në këtë festival Noli Film Festival. Është e vërtetë që të japësh një mendim për filmin shqiptar, sidomos për filmat, për realizimet e viteve të fundit tani. Në fillim isha, kisha një lloj hezitimi, kur më bëri ftesë. Kush e more ftesën? Dhimitër Demiri, koreografi tonë, Taqi i themi ne. Më bëri ftesën dhe në fillim pata një lloj hezitimi, të them drejtën, sepse nuk kisha eksperiencë për të gjykuar, domethënë, sepse unë filmin gjithmonë e kam quajtur një, një ansambël. Domethënë është një pjesëmarrje shumë e gjerë, ndryshon nga ne artistët e artit figurativ, që ne, domethënë, e marrim veprën dhe e kryejmë brenda studios tonë, kurse filmi ka një dimension shumë, shumë të madh, shumë të gjerë. Dhe të gjykosh mbi gjithë ata njerëz, të japësh mendimin, është e vështirë. Por them që uroj që edhe në qoftë se do të ketë ndoshta ndonjë ndonjë gjykim tjetër, domethënë, për vlerësimin, uroj që të jetë, të jetë një pluhur i vogël mbi supet tona, që të, po gjithmonë me juritë kështu ndodh, domethënë. Faktikisht ne jemi për t'i suportuar dhe për të për të dhënë një spunto akoma më të madhe dhe kjo është një një gjë e mirë për të gjithë këta prodhues, për të gjithë këta autorë, por e mira është për t'i vlerësuar. Edhe gjithkush pastaj do të jetë kërkues në veten e tyre për të për të ecur kinematografia është krenari kur shkon një film shqiptar në këto evenimente të mëdha, se sot kemi shumë nga këta krijues. Kur fillova të shoh filmat, dalëngadalë e kuptova se sa e madhe është përgjegjësia për të dhënë një vlerësim. Sepse të gjitha filmat në çdo film në përbërjen e vet, mua m'u duk i përsosur. Tani gjëra të vogla në kuptimin e, si thua, gjuhës të artit, mund të ketë gjëra të vogla, po në tërësi filmat më pëlqyen shumë, ishte gjë shumë e bukur dhe unë thashë, si do të gjykoj, sa i vërtetë do të jem për të gjykuar, për të bërë përzgjedhjen time. Por fillova t'i shikoj filmat dhe m'u rrit shumë kënaqësia. Dhe fillova të ndjenja një lloj, një lloj, jo vetëm kënaqësi, po edhe një një rritje të, të ndërgjegjes, domethënë për atë që po shikonja. M'u bë qefi, thashë në fillim e prita me hezitim, por pastaj ndihesha mirë dhe fillova, domethënë të, të kënaqesha me, me gjithë atë krijimtari të mrekullueshme. Besoj se në edicionin e parë ishit. Jo, në nuk ishit. Edicionin e parë nuk kam qenë. Kur u informove që po realizohet një festival për më tepër e filmit. Jemi mësuar me këto këngë e valle, festivale që po ndodhin e për më tepër atje në Uster. Taqë Demiri një ditë më merr në telefon edhe më thotë, ore Taq kam menduar kështu kështu thotë të jesh anëtar jurie thotë në festivalin e filmit që do të organizohet nga Kisha e Shën Gjergjit në Boston, nga Katedralja e Fan Nolit dhe në miqësinë që kam me të, i thashë Taqke, po sikur nuk e shoh veten i thash të aq të aftë për të aq të afërt domethënë për të qenë unë tha për të qenë unë një njeri të tillë i thash. Jo tha Taqke tha unë mendoj tha që do të jetë një gjë shumë e mirë tha. Jo vetëm për mua tha që të njoh tha, por edhe në përgjithësi tha për njerëzit, domethënë organizatorët dhe ishte e vërtetë domethënë. Njoha Bujar Alimanin, një nga kryesorët e këtij festivali, i cili më priti me shumë përzemërsi dhe me shumë ngrohtësi. Domethënë më çliroi një çik nga ato emocionet e para të kështu. Edhe vërtet, vërtet, domethënë jam ndier mirë gjatë gjithë kësaj kohe. Vështirësia ishte për të ndarë se cili është filmi më i mirë, cili është regjizori, cili është cili është regjizori më i mirë, kush është skenari më i mirë, muzika më e mirë, aktori më i mirë, suport aktorët, domethënë, isht, nuk ishte shumë e lehtë kjo punë. Megjithatë, megjithatë, kur njeriu bindet që është i vërtetë, domethënë, shkon, çdo gjë shkon mirë pastaj. Edhe m'u duk gjë e bukur, m'u duk gjë e bukur, ishte një eksperiencë shumë e bukur edhe për mua. Domethënë ishte kur gjithë ky festival do të zhvilloheshe në këto ambiente të Jo, dua të them që ishte një eksperiencë shumë e bukur, domethënë duke parë filmat, duke filluar se unë gjithmonë kam pasur një kam bindjen time që unë filmat gjithmonë i kam parë dhe asnjëherë nuk i kam jetuar. Domethënë kjo ka qenë një teori jo e imja, po e marrë nëpërmjet librit, por këtë radhë kishte momente që fillova dhe ta jetoj filmin. Gjëja që më ka bërë përshtypje është sepse filmi sot ka hyrë në rrugë krejt të tjera, krejt në rrugë të reja, domethënë. Duke bërë krahasimin me filmat e parë, pa dashur të them ata kanë meritën e tyre, kanë vlerat e tyre, Kurse filmi sot, domethënë, ka shumë rrugë, ka shumë mundësira, ka shumë hapësira. Dhe për të gjetur, domethënë, problemet që trajton shoqëria shqiptare sot nuk është, nuk është domethënë, shumë e lehtë. Shumë e lehtë. Edhe kërkesat sot kanë ndryshuar sepse është koha kur përballesh edhe me filmin botëror. Domethënë, përballesh me Evropën, përballesh me, me shumë, me shumë festivale filmash, domethënë që shqiptarët tani kanë filluar të, të konkurrojnë. Edhe kjo është një, një gjë shumë e mirë, shumë e bukur, domethënë. Ju jeni dhe pjesë e këtyre kishave që nga restaurimet e, e, e po, këtyre ikonave, po? Është e vërtetë që Unë kam punuar për 19 vjet, gati 20 vjet si restaurator në Institutin e Monumenteve të Kulturës dhe kryesisht me pikturën bizantine dhe post-bizantine. Pastaj më vonë ky m'u bë realitet, fillova edhe ta edhe ta ushtroj vetë, domethënë, unë kam pikturuar dy katedrale të mëdhaja, siç është kisha e Usterit, Edhe një kishë rumune në shtetin e Connecticut, janë kisha me përmasa të mëdha, m'u besuan dhe them që domethënë mendimi i njerëzve domethënë ka qenë shumë pozitiv dhe për këtë ndihem mirë që ju kam dhënë dhe njerëzve atë jo vetëm ndjenjën e besimit, por edhe kënaqësi nga ana artistike, domethënë. Ndihem mirë për këtë. Më vjen mirë sepse ju pak më parë më thatë që do a do jem në gjendje t'i t'i gjykoj ose t'i domethënë për për të gjitha atë punë edhe atë që ka filmi, po ju jeni një piktor dhe kështu që piktori është shumë më afër me me kinemanë. Edhe vetë Bujar Alimani është piktor. E di, ma tha, ndihmon, e ndihmon shumë edhe kjo. E di, ma tha në një bisedë po, të shkurtër, tha që Dhimitër edhe unë tha kam studuar 5 vjet tha për artin virgorotir, jam marrë dhe me artin kishtar, tha dhe në kështu, i thash më vjen mirë që paskemi një moment të përbashkët kështu, domethënë, ishte gjë e bukur. Unë vetë si natyrë, domethënë, jam një amator prej vitesh i filmit, Fillimisht kur kam mbaruar u caktova në kinostudio me filmin e animuar, por u pa e arsyeshme që mund të kryeja një punë disi më të më me përgjegjësi në Institutin e Monumenteve të Kulturës. Edhe vërtet ka qenë një punë shumë e mirë, shumë e bukur. Por sot jemi në një moment tjetër, domethënë. Një moment tjetër. Po, për sa i përket këtij festivali, ju si Dhimitër, si artist i pikturës, çfarë do, do, do dëshironim që të kishim në një çikë më të plotësuar? Ndoshta dhe ne na, na mungon kjo gjë dhe edhe ne vit për vit sjellim me këtë festival. Sjellim gjëra të reja, sjellim ato që neve kemi mangësi sivjet, rregullojmë, do me me një fjalë si ajo fëmija që rritet edhe edhe plotësohet me në në Të them të drejtën, unë nuk jam në gjendje të them konkretisht se çfarë duhet bërë më mirë. Unë që kur e shtova në në ambientin e oborrit, me njerëzit e jurisë, m'u pa një gjë shumë e bukur, m'u duk një gjë shumë e bukur. Domethënë fillova të ndjenja një, një, një lloj gëzimi, një lloj kënaqësie. Edhe shpresoj që kjo të jetë një, të jetë një vazhdimësi, të jetë një vazhdimësi shumë e bukur, domethënë. Mundësisht sa më shumë të, të prezantohet filmi shqiptar. Është, është një gjë shumë e bukur. Nuk mund të them dot, vërtet nuk mund të them dot se çfarë, por e rëndësishme është që e ndjej dhe e, e kam parë, domethënë nga afër, që filmi shqiptar ka ndryshuar shumë, ka ecur shumë. Ka ecur shumë. Problematikat që rreh, mënyra se si kërkohet të prezantohet një film sot, rrugët, domethënë, janë shumë, shumë më të mëdha, shumë më Por është dhe i mundimshëm, e shikoj që filmi është dhe i mundimshëm. Por mendoj që i kemi të gjitha mundësitë, në të gjitha drejtimet. Mund të kemi ndonjë defekt të vogël ne shqiptarët, por kemi dhe mundësira shumë të mëdhaja. Jemi një popull i talentuar, mendoj që mund të bëjmë gjithmonë gjëra të bukura. E gjithë puna është që Dhe pretendimi jonë është që dhe njerëzit e tjerë, domethënë, jashtë trojeve tona të na presin mirë dhe ashtu siç e meritojmë. Kjo do të jetë kënaqësi. Zoti Dhimitër, unë të falenderoj. Faleminderit. Ishte kënaqësi kur e mësova që ju do të ishit pjesë e, e jurisë, por unë nuk dua që, domethënë të flasim më shumë edhe për, për punën tuaj, sepse Dua të bëj një emision. Jo, jo, dua të bëj që të mos le asnjë detaj pa folur dhe pa e zbuluar atë punën të të mrekullueshme, se unë e mësova në kur erdhëm me teatrin për punën tuaj, për gjithë ikonat edhe për gjithë ato atë kontributin që keni dhënë dhe vazhdoni të të jepni, kështu që ne do vim të ndalemi një herë me të gjithë atë historikun e kësaj. Mirë se të vini, mirë se të vini. Do të jetë kënaqësi edhe për mua, gjithsesi unë ju falenderoj. I uroj festivalit edhe në natën e sotme, që besoj do të jetë një natë shumë e bukur, jam i bindur për këtë. Vërtet ishte një një kënaqësi. Ju falemnderit shumë. Shumë faleminderit edhe. Faleminderit.